Përshëndetje, unë jam Klida tani dhe sot do flasim për fizioterapinë në sklerozën multiple. Nëse doni të informoni çfarë është tamam skleroza multiple, atëherë do shikoni leksionin e më përparshëm. Tani, si fizioterapist normalisht juve vlerësoni akoma dhe më shumë gjëra se sa thjesht pjesën motorike, por neve do fokusohemi më shumë te pjesa motorike në të vërtetë. Dhe keni parasysh fokusi kryesor janë të gjitha këto simptomat kryesorë që pacienti ju ka, që mund të jetë spasticiteti, dhimbja, lodhja, humbja e funksionit, efikasitetit e të tjera. Fizioterapia varet totalisht nga shkalla e disabilitetit të pacientit, që thamë që është expand disability status scale, që në farë mënyrë keni shkallën 0 deri tek 9, sepse 10 konsiderohet vdekja. Nga shkalla 0 deri te 4 është stadi i lehtë, 5-6 është stadi i mesëm dhe 7 deri te 9 është stadi më i rënd, që pacienti është invalidizuar pothuajse. Në secilin stad juve normalisht keni qëllime të ndryshme fizioterapie sepse dhe simptomat janë të ndryshme të pacientit. Nëse fillojmë te stadi i lehtë i sëmundjes, që është nga shkalla 0 deri te 4, atëherë në një farë mënyrë problematikat më të mëdha të pacientit janë ulja e efikasitetit të lëvizjeve, ulja e koordinimit të lëvizjeve, pacienti mund të ketë probleme me balancën, mund të fillojë disi lodhja e pacientit, kështu që do thotë që pacienti mund të thotë sidomos te shkalla 3-4 që kalon 500 metra dhe fillon dhe lodhet, kështu që ose pas 1 kilometri eci fillon dhe ka lodhje. Kështu që juve këto simptomat në një farë mënyrë duhet të parandaloni. Qëllimi kryesor në këto stade, domethënë stadin e lehtë të sëmundjes, është përmirësimi i gjendjes fizike. Do thotë, çfarë simptomash ka pacienti, ato simptoma do luftoni. Kjo është pjesa kryesore dhe përmirësimi totalisht i gjendjes fizike. Mundoheni që të përmirësoni, nëse pacienti është një pacient i cili nuk ka aftësi të mira fizike sepse nuk ka bërë ushtrime më përpara, atëherë mund të filloni të bëni disa ushtrime me atë, që të përmirësoni gjendjen që në momentin që do filloj faza e prolapsit dhe faza e regresit të sëmundjes, pacienti mos ketë aq shumë simptoma negative, se sa nëse nuk do bënte ushtrime dhe fizioterapi. Kështu që juve në një farë mënyrë përmirësoni dhe parandaloni përkeqësimin më të madh të pacientit, duke ndryshuar fizikun e tij. Përmirësoni ushtrime, bëni ushtrime koordinimi, përmirësoni kualitetin e lëvizjes. Nëse lëvizja nuk bëhet në kualitetin ose në fiziologjinë e dur, atëherë mësoni pacientin se si duhet i bëj ushtrimet. Përmirësimi i autonomisë, do të thënë nëse pacienti e ndjen kur lodhet, atëherë duhet i mësoni çfarë ushtrimesh të bëj, sidomos ushtrime respiratore që të uli atë lodhjen sa më shpejt, ose çfarë mos të kryhej dhe ku duhet jetë pika kryesore e nivelit që ai të shkojë, sidomos me pulsin që do t'i bëjmë dhe ushtrimet më pas, të shpjegojmë që ai mos të shkojë në pikën e lodhjes, se po vajt në pikën e lodhjes është shumë e vështirë që të rikthehet dhe të qetësohet. Gjithashtu duhet i mësoni që të bëj stretching, aktivizim të zinxhireve postural, posterior, anteriore të tjera. Ky është një program i përgjithshëm, po koncepti kryesor është shumë i mirë që në fillim fare për të rritur atë efikasitetin duhet të bëni ushtrime aerobike deri në 15 minuta, që në një farë mënyrë të rrisni funksionin e zemrës dhe të rrisni efikasitetin fizik. Ushtrimet aerobike do të shpjegojmë dhe më vonë, por rrisin shumë, përmirësojnë shumë lëvizjen e oksigjenit në trup, domethënë frymëkëmbimin dhe rrahjet e zemrës. Gjithmonë keni parasysh ajo që thash, mos shkoni në lodhje të pacientit. Nëse shkoni në lodhje të pacientit, është shumë e vështirë që pacienti të rikthehet dhe të qetësohet. Kështu që mundohuni të shkoni deri në atë pikën që pacienti mos të lodhet dhe nëse ka përkeqësim të gjendjes, atëherë ushtrimet i ndalojmë dhe ulim intensitetin e tyre. Në stadin e mesëm, atëherë është stadi 5-6, në përgjithësi në këtë stad pacienti fillon dhe të ketë probleme stabiliteti dhe koordinimi dhe balance. Për arsye sepse lodhet, fillon dhe spasticiteti i dukshëm, mund të fillojnë dhe dhimbjet më të dukshme ose ataksia në varësi të zonës të trurit që është prekur. Atëherë problemi kryesor i pacientit në këtë rast është ecja, që do thotë pacienti mund të rrëzohet më shpesh dhe duhet të ketë nevojë për mjete ndihmëse, baston pateric ose pi. Nuk shkojmë deri te karroca e validës, ajo shkon te stadi i 7 në një farë mënyrë, te shkalla e 7, kështu që në këtë stad juve si qëllim kryesor keni ulje të spasticitetit është e para, sepse është i dukshëm spasticiteti. Ulje të sinergjisë, që do thotë një lëvizje të bëhet më fine, mos të futen në punë shumë muskuj gjatë kohës që kryhet lëvizja. Ulje të disabilitet me ndihmën e ortotikës,
të ndihmoni pacientit të zgjedhë mjetin ndihmës më të mirë për atë stad që ai është. Ka nevojë për baston apo bastoni nuk është mjet aq i mirë sepse mund të rrëzohet pacienti, apo ka nevojë për paterica, apo 2 paterica apo 1 patericë. Gjithashtu me këto duhet të fokusoheni gjithashtu te përmirësimi i koordinimit të syzve stadi i parë. Mirëmbajtja e fuqisë muskulare kuptohet që të ulni spasticitetin, të rrisni forcën muskulare, të rrisni koordinimin e muskujve me njëri tjetrin dhe duhet të fokusoheni gjithashtu edhe te frymëkëmbimi, ushtrime respiratore shumë që pacienti mos të lodhet aq shumë se sa duhet dhe që të qarkullojë oksigjeni në trup. Te stadi i rënd, që është stadi i rëndis të mundjes, që është shkalla 7-10, tham edhe një herë, është vdekja për shkalla 7 deri tek 9, pacienti në këtë raste përdor karrocë invalidësh. Është totalisht invalidizuar, spasticiteti mund të jetë shumë i madh dhe këtu keni probleme respiratore, probleme nutricioni, mund të ketë disfagi të dukshme, pacienti nuk ushqehet mirë, nuk i ha dot të gjitha, keni spasticet të dukshëm dhe totalisht invalidizim. Kështu që juve fokusojeni në ulje të spasticitetit, në përmirësim të frymëkëmbimit, në përmirësim të gjendjes aktuale të pacientit që mos të ketë dhimbje, mos të ketë, për shembull nëse pacienti është i shtrirë në krevat, nuk pretendoni që një pacient shtrirë totalisht në krevat, të paaftë të çohet, ta mësoni të eci. Do të thotë qëllimet tuaja duhet të jenë shumë realistike, mund të themi reale. Kështu që nëse pacienti juaj është në karrocë invalidësh, normalisht që juve do ta stimuloni që të çohet, të ndryshojë pozicionin në karroca, të shkojë në krevat, mundësisht dhe ta ndihmoni që një farë mënyrë të stimuloni ecjen, sa ai mundet. Por nëse pacienti është i shtrirë dhe nuk çohet dot vet, atëherë juve shikoni gjendjen aktuale, fokusoheni tek parandalimi i kontrakturave, tek kubituseve, tek parandalimi i sëmundjeve embolike ose trombozave, fokusoheni shumë tek pozicionimi i pacientit në shtrat, që keni edhe në leksion madje të veçantë nëse doni ta shikoni. Fokusoheni shumë tek ushtrimet respiratore dhe lëvizje pasivo-aktive, aktive aq sa mundet pacienti dhe i mësoni pacientin, nuk them që nuk stimuloni uljen dhe uljen në karrigen invalidëve, por nuk është qëllimi juaj kryesor që ta çoni pacientin. Qëllimi juaj kryesor është të parandaloni përkeqësimin e gjendjes, sepse dihet që skleroza multiple përkeqësohet si sëmundje. Tani, nëse i marrim ushtrimet, 4 ushtrimet që mund të bëni me pacient me sklerozë multiple janë ushtrimet e durimit, endurance ushtrime, rezistence, ushtrimet e kombinuar dhe ushtrime në cikel. Do marrim veç e veç. Ushtrimet e endurance, që në një farë mënyrë janë ushtrimet kardio ose aerobike, mund t'i themi ndryshe, janë shumë të mira te shkalla e parë nga 0 deri te 4 e shkallës Kurtëse, dhe shkallat e para, domethënë të sëmundjes. Në përgjithësi, konceptojmë të një program 10 deri 40 minuta ushtrime kardio, 2 deri 3 herë në javë dhe 2 gjëra bazike duhet të fokusoheni që mos të çoni pacientin në lodhje. Duhet të shkoni në puls 60% deri 80% të pulsit maksimal që pacienti juaj mund të shkojë për moshën e vet. Te leksioni që mund të printoni edhe keni të shpjeguar se si e gjeni pulsin maksimal, ajo varet shumë nga mosha e pacientit. Dhe në gjendja fizike kuptohet, dhe 50% deri 70% të oksigjenit, kapacitetit vëllimit të oksigjenit maksimal te këta pacientët. Që do thotë, nëse pacienti juaj është në një moshë 60 vjeçare dhe pulsi i tij normal kuptohet, nuk duhet të shkojë më shumë se 220 është pulsi maksimal. Atëherë kuptohet që juve 220 minus 60 i bie 140, nuk duhet të kalojë 140 rrahje në minutë pulsi vet. Këtë duhet ta keni parasysh. Kështu që nëse shkoni në atë pikën kryesore, ose 120-140, pacienti nuk shkon në lodhje. Nëse i kaloni dhe pacienti i shkon në një puls 200 rrahje për minutë, kuptohet që e keni të kaluar fazën edhe pacienti lodhet më tepër dhe do thotë që ka nevojë për më shumë pauza të mëdha se sa nëse juve qëndroni brenda këtij limiti, mund të themi. Ushtrimet kardio janë shumë të mira, janë të tolerueshme për pacientin. Keni parasysh ushtrime kardio mund të jetë ecja jashtë, nordic walking me shkopind, mund të jetë ecje në borë, mund të jetë dhe ushtrime brenda në palestër, ecje
në pistë vrapi ose biçiklet. Kështu që ushtrime sa më të thjeshta brenda limiteve kryesore. Dhe janë shumë të mira sepse ulin riskun për sëmundje dytësore. Kurse ushtrimet e rezistencës janë ushtrime të cilat në një farë mënyrë rrisin masën muskulare, janë shumë të mira në stadiet e para të sëmundjes që të parandalonin përkeqësimet të sklerozës dhe në të vërtet këtu përdoren ushtrime ose me peshën e trupit ose me pesha të jashtme si gira dhe pesha të ndryshme. Ajo që duhet të dini është cila është rezistenca maksimale për atë person, që do thotë, nëse unë dua të forcoj krahët, atëherë do bëj një ushtrim, një lëvizje me girë. Rezistenca maksimale për mua është që vetëm me një peshë mund të bëj vetëm një përsëritje të lëvizjes. Nëse dua të bëj përsëritje të dytë, nuk arri do ta bëj. Kjo është rezistenca maksimale ose pesha maksimale që unë duhet të bëj, duhet të mbaj. Kështu që themi, pesha maksimale për mua është 15 kg e krau për këtë lëvizje. Kështu që nuk duhet arrisni atë peshën maksimale, kjo është baza kryesore. Kështu që nuk rekomandojmë rezistenca maksimale për sklerozën multiple. Që do thotë nuk rekomandojmë përsëritje të vogla me peshë më të madhe sepse shkon në lodhje të madhe të pacientit. Kurse rekomandojmë rezistencë submaksimale dhe rezistencë të ulët. Dhe rezistenca submaksimale mund të bëjë 6 deri në 15 përsëritje me peshën, kurse rezistenca e ulët është mbi 20 përsëritje me peshën e vogël që pacienti ka. Këto të dyja janë shumë të mira për të rritur masën muskulare dhe për të rritur koordinimin dhe të ulni sinergjinë e lëvizjeve të tjera. Rezistenca, ju thash edhe një herë, nuk është e thënë që duhet të bëhet se s'bën me pesha të jashtme, mund të bëhet dhe me rezistencën e trupit, pompa, squat, lunges dhe të tjera që do t'i bëjmë dhe praktikisht. Sipas Canadian Guidelines për sklerozën multiple, në përgjithësi tek skleroza multiple e mira fare që qëndronin te 50 deri 70% të rezistencës maksimale, që do thotë rezistencë e ulët pak a shumë. Dhe bëjmë 1 deri në 2 sete me 10 deri 15 përsëritje. Mira është që këto t'i bëni vetëm 2 herë në javë, kështu që 1 herë në javë mund të bëhen ekstremitetet e sipërme, 1 herë në javë ekstremitetet e poshtme. Dhe mund t'i bashkoni me ushtrimet kardio, të cilat mund t'i bëni 3 herë në javë, kështu që pacienti mund të bëj 5 herë në javë ushtrime të ndryshme. Ushtrimet e kombinuara, e treta, është ushtrimet e rezistencës bashkë me ushtrimet e durimit ose kardios të bashkuara që këshillohen shumë të sklerozat multiple dhe është një program i përditshëm mund të bëhet ose mund të bëhet 3 herë në javë minimumi dhe në një seancë 45 minutë që si mund të ishte programi. 5 minuta keni nxemjen, warm-upin, që mund të jetë vrapi lehtë, mund të jetë ecje lehtë, mund të jetë biçikletë e thjeshtë ose mund të jetë dhe ushtrime të lehta, grupe ushtrimesh. Dhe shkojmë te 30 minuta ushtrime. 2 minuta janë ushtrime kardio, që do thotë 2 minuta ai mund të bëj ecje të shpejtë ose të ngadalt në pistën e vrapit ose vrap të lehtë. Dhe pastaj shkojmë në 2 sete nga 45 sekonda çdo ushtrime rezistence me rezistencë submaksimale dhe të ulët, që do thotë 2 sete. Setet mund të jenë për një grup muskujsh 2 herë seti, 10-15 përsëritje një set ose 45 sekonda një set. Varet si shikoni te pacienti juaj dhe pasi mbaron ky grupi dhe këtë mund ta ripërsërisni disa herë për të arritur 30 minutin në grup muskujsh të ndryshëm, atëherë shkoni te 10 minuta stretching dhe kjo mund të jetë 3 herë në javë, 4 herë në javë, mund të jetë dhe për ditë, varet nga gjendja e pacientit tuaj. Flasim për pacientët të cilët janë të aftë të bëjnë ushtrimet vet. Nëse jemi te pacientët me grada të rënda, atëherë shkojmë te lëvizjet pasive, pasivo-aktive, fizioterapi, më shumë pasive për pacientin, më shumë aktive për fizioterapistin. Dhe ushtrimet e fundit janë ushtrime në cikel, që në vërtet këto janë prapë ushtrime të kombinuara. Zgjidhni 10 ushtrime të ndryshme, 15 ushtrime të ndryshme, më mirë është 10, dhe këto 10 ushtrimet pacienti thjesht duhet i ripërsërisi. Mund të bëj 10 pompa, toke, mund të bëj 10 squat, mund të bëj 10 ngritje të peshave, çfarë juve mund të mendoni, dhe këtë e ripërsërit disa herë me pauza midis. Kjo është pak a shumë si ushtrimet e kombinuara, po quhen ushtrime në cikël meqense janë të njëjtat ushtrime dhe juve thjesht i përsërisni njëra pas tjetrës. Tani, këto janë baza kryesore për sklerozën multiple, kështu që mbajeni mend edhe një herë. Këto përdoren shumë mirë te pacientët në gradat e lehta për të parandaluar përkeqësimin e sëmundjes. Nëse jeni te pacientët te grada e mesme dhe e rëndë, ju lutem mendoni pak më ndryshe, mendoni se çfarë simptomash pacienti ka dhe ato simptomat ti
trajtoni si fizioterapistë dhe shikoni jetesën e pacientit, si mund ta përmirësoni me mjete ndihmëse, me mbase të ndihmoni me ergoterapi, me ergoterapistë të tjerë, ose dhe të çoni pacientin logopedist nëse pacienti ka dhe probleme me të folurin. Kështu që shikoni në një aspekt tjetër rehabilitimin, jo vetëm tek ushtrimet. Këto janë shumë të mira tek gradat e para të sëmundjes që të parandaloni përkësimin e sëmundjes. Kështu që me këtë slajd e mbyllim leksionin për sot. Shikoni të dyja leksionet, dhe sklerozën multiple, çfarë është sëmundja, dhe fizioterapinë sklerozën multiple, që ti kuptoni të dyja bashkë. Faleminderit shumë për vëmendjen. Mirupafshim. Dhe mos harroni t'i bëni subscribe faqes tonë të YouTube-it Rehabilitation Alliance Foundation dhe të aktivizoni notifications që YouTube-i të informoj për çdo video të re.